Me dy eklipse që do ndodhin sërish në Peshore, si ai dielli dhe si ai hënës, do të shkaktojnë ndryshime monumentale në identitetin e dhe të pashpangshme në identitetin e një Peshore. Tashmë Peshoret kanë filluar që të jenë më autentike dhe mos i bëjnë më shefin të tjerëve. Sepse eklipset i kanë pasur në shpinë e tyre të parë, tek imazhi tyre, tek identiteti. Gjithmonë, do më thënë, Peshoret e kanë prioritetet të ruajtjen e paqes, por që tani nuk do sakrifikojnë më për të tjerët, po vetëm për veten e tyre. Plutoni, që do të jetë në Britsjap tani në janar, dhe në 20 janar, për gjitha krepat, do rishikohet një çështje familjare nga viti i kaluar, edhe është shansi për të pastruar ajrin, apo për të, si të thuash, për të rreguar marrëdhënien me një person të familjes, apo një person që e kanë pasur si të familjes, ndoshta një shok, një mik, që e kam pasur si pjesë të familjes, kam pasur ato konfliktet e tyre,